Pas debateve të ndezura dhe takimeve elektorale të rivalve në garën për president të Shteteve të Bashkuara, zgjedhësit në shtetin e Iowa do të jenë të parët që do të votojnë për kandidatin e preferuar nga të dy kampet politike. Sondazhet kanë treguar një garë të ngushtë mes emrave që kandidojnë në dy partitë. Në radhën e Republikanëve mes 11 emrave përparësi ka multimiliarderi Donald Trump, ndonse me një diferencë të ngushtë ndaj senatorit të Texasit Ted Cruz. Mes demokratëve ish sekretari i shtetit Hillary Clinton, ndodhet shumë pranë senatorit të Vermontit Bernie Sanders. Të dielën kandidatët bën apelet e fundit për zgjedhësit, veçanërisht për të fituar votën e të pavendosurve. Triumfi në testin e parë elektoral konsiderohet nga analistët si tepër i rëndësishëm për kandidatët për vijimsinë e garës. Pas votimit në Iowa, procesi vijon në 49 shtete të tjera dhe territore amerikane, deri në ver se cila parti duhet të ketë përcaktuar kandidatët që do të përballen në zgjedhjet e 8 nëntorit.